Për të ndalur te çmimi, kush mendon ti se mund të jenë finalistët në këtë pikë të lojës, edhe më pas fituesit? Finalistët. Atëhere, do vendosja patjetër do vendosja na vajzat, në vend të parë do vendosja Brigenën, sepse është një ndër ato vajza që ka treguar që edhe pa ofendime, pa denigrime, pa censurime, arrit të debatohet dhe arrit të dilet në krye një debati. Patjetër, dua apo se dua, Selina është një ndër ato që ka krijuar një lojë, ndoshta shumë e fortë për atë, ose ndoshta ajo që neve presim të shikojmë, por ka qenë me e komentuara prime pas prime. E dyta, dua të vendos Stenaldon për mesazhin e fortë që ai jep që edhe pse ai është i verbër për shembull, nuk e pengon atë të arrijë apo të realizojë ëndrat e tij. Është një frymëzim i madh për çdo njeri që mendon që ka prekur fundin në atë situatë. I katri, duam nuk duam, edhe Miri është një ndër ata, patjetër, dhe Mateo, të pesin dhe Mateo për atë djalin e qetë që sado që mes të debateve, mes të gjitha saj kakofonie të tmerrshme, ofendimes, ka zgjedhur që ta sundoj ose ta pushtoj, ta mposhti këtë lloj kakofonie të tmerrshme me qetësinë dhe me durimin e tij. Pra një finale me më shumë djem, po me vajzat më të forta, do thuash. Po, ka. Big Brother vajzat. E vërtet. Në këtë rast është cilësia vajzat, volumi janë djemët. A mendon se trofeu do të ndahet mes vajzave? A mendoj që trofeu do dalë mes vajzave? Si vjet po. Po, patjetër. U do doja shumë nëse do të ishte mes vajzave. E them me sinqeritetin tim me dëshirën më të madhe për Brikenën që ta mete,